Në faqen zyrtare të Muzeut të Shkencave të Natyrës, si datë themelimi i këtij institucione vazhdon të njihet vitin 1948. Por në këndin e kujtesës, realizuar nga autoriteti dosjeve, tashmë fillesat për ndërtimin e muzeut zhvendosen me 5 vite dhe nismëtare është shkencëtarja Sabiha Kasimati, siç e vërteton ky dokument i vitit 1943, që Kasimati ia ka dërguar Ernest Koliqit, kryetari të Institutit Mbretëror të Studimeve aso kohe. Është dokumenti me cilën Sabihaja i propozon Ernest Koliqit, të cilën ai ja pranon mbi vizionin e saj për muzeun, pra të shkencave të natyrës. Janë edhe gjithë dokumentat, pra është dokumenti sipas cilit ajo e merr detyrën dhe fillon pra punë që në vitin 43. Emocionet janë të mëdha për pasardhësit, që tashmë muzeu mban emrin e Sabiha Kasimatit. Jemi shumë të emocionuar, ç'është e vërteta, dhe shumë të vrarë që niprit e saj nuk e arritën këtë që ta shikonin. Ata pan para disa vitesh, kur e dekoruan, kur ishin të pranishëm, po do deshin, po ata nuk jetojnë me. Me gjitha të ne dhe fëmijë tanë jemi shumë të nderuar dhe shumë të emocionuar për këtë gjë që u bësat. Gjitha ato oferta që u bën për të ikur në Amerikë, për të vazhduar studimet, për të ishte e vetmja, edhe e tha do të kthejmë në vendin tim, sepse do të bëj vendin tim. Dhe nuk bërë, do më thënë sa e prem. Por nga ana tjetër, ata thonë sa asgjë nuk kompenson jetën e humbur. Por që jo që është jeta që i morën, nuk kompensohet do të me gjë tjetër. Ndërko që historianja Ledja Dushko shpjegon se si në këtë kënd kujtese, çdo vizitor mund të njihet me jetën e biologës dhe studiuese së njohur Sabiha Kasimati. Ky kriter përcaktoi raportin midis profilit në tërsi të Sabiha Kasimatit dhe profilit të biologe Sabiha Kasimati, në mënyrë që vizitori që vjen në muze të kuptoj pse ky muze mban emrin e Sabiha Kasimati. Profilin e larmishëm të vizitorve të muzeut, këtu vinë edhe nxënës shkollash. Kjo i dha këndit formën e një timeline-i, në mënyrë që kushdo që vjen të marrë një informacion të shkurtër, konciz, në momentet kryesore të veprimtarisë së Sabiha Kasimatit, pa e shpërqendruar nga objektivi kryesor që është Muzeu i Shkencave të Natyrës. Pengi familjes vazhdon të mbetet gjetja veprës së humbur, peshqit e Shqipërisë, shkruar prej saj në vitin 1950. Po sigurisht dihen ato, është edhe në mbledhjet e tjera, kush doli me emër, ka qenë edhe një sovjetik në mes, edhe pastaj më së fundi doli që puna që e saja dhe emri që i dikujt tjetër. Ajo po kërkohet nga ana e autoritetit që do me thënë të vijet në vënd emri që e ka që ishtë dedikuar dikujt tjetër. Por zonja Sula thot se puna kërkimore për rizbulimin e saj vazhdon si që është dhe ky dokument i gjetur në dosjen e Qerem Çapejt. Dokumentit tjetër i rëndësishëm, përveç punës diplomës që ne tashme kemi sjell, janë disa raporte të arkivës qendrore dhe dokumentat të ish-sigurimit shtetit që ne i gjetëm tek dosja formulare e Qerem Çapejt, sipas të cilave një bashkëpunëtor e sigurimit, që është Prursja, që këtë kod identifikues, raporton për bisedën që ka pasur me Sabihan, ku tregohet që vepra e saj peshqit e Shqipërisë është përfunduar, ka dalë nga shtypi dhe shkon t'i marri ekzemplarët, pra dhe t'i çoj aty ku është caktuar. Për të pranishmet, u shfaqë dhe dokumentari realizuar nga gazetari ABC News, Ferdinand Dervishi, në emisionin ABC Story, i cili sjell jetën dhe ekzekutimin e saj në vitin 51 në akuzën për terrorizëm, së bashku me disa intelektual të tjerë, të cilët u akuzuan për hedhjen e bombës në ambasadën e Bashkimit Sovjetik.